për shembull, kur ko marrë këtë plakën të me konvojt vajzë, kesh vajzë, nuk kom fjetë me të hiq atë natë, pa vojtin në kish. E po kuptonë? Kom vojtin në kish, më kanë thënë më trihena, edhe zojnë, po, trihena. I kanë thënë se edhe pashkun, po, edhe kjo. Ate në kemë bon kryq, tik, në ka për frati, e në ka bon kryq, e në ka lagë më ujtë beku më shëta. Ate punë të ti, në ka bon kryq, kjo është beku zoti, rrujtë zoti thmine, dilë të zoti, u rriqë, u shtoshë, në thënë ke frati, ishë mes. Se na, tash martohen, e shkojnë kish, ka buva ki për pasje tash, as tash nuk bojnë ashtu. U martohen, shkoshin kish fare, e mërë këtë 3 muaj, e mërë fjetë ke me të pa mu konor hiq fare, tash. Atëre dhe tash, s'ka një dhe asoj, sërinë asë minutë. A të kujton atë ditë në kish? Po si. A është bo darës ma bukur me kishin? Po si sa ba, fart, pasi marë. In 1990, as statues tumbled throughout Eastern Europe, one still remained. Enver Hoxha had ruled for 40 years. In February 1991, he fell. Northern Albania, spring 1991. As Stalinism dies, new problems confront Albania, Europe's most secret country. This film is about land and how it should be divided. It's about peasant farmers facing an uncertain future as they try to reach decisions for themselves. For 40 years, they've been told what to do, where to live, how to think. The state always decided priorities. No religion, no income tax, no private cars, massive hydroelectric schemes, free medical care, and bread for every village. But Albania is Europe's poorest country. Bordered by Greece and Yugoslavia, it's a mountainous country, roughly the size of Wales. We went to the Albanian Alps in the north. We reached the village of Rrogam, only a few miles from the border. We planned to stay for 4 weeks with anthropologist Berit Bakker. She discovered that the people of Rrogam were recent settlers. Edhe kena si kur mas parit kena filluar si çoban, si barik këtu. Po tashti unë ma e men si vetëm ma e men 2 shtëpi këtu. Sot jena 20 shtëpi. Edhe tashti kanë kaluar se kur ishim edhe ma pak si njerëz, kishim edhe ku të kalojmë tokën me gjanë me kështu. Me kalimin e kohës si u rritën e një dhe u shtua popullsia. Kështu tashi edhe kaluam punë shtetit, edhe ashtu. Po mirë është rrit, janë rrit njerëz, janë rrit popullsia shumë, edhe kështu tashi ne si tokë nuk I përballojmë këto. Rrogam is only 3 or 4 miles over the mountains from the village of Thethi, and it was only in the 1940s that the men of Thethi decided to settle in what had been their summer pastures. The soil is thin, there's little farming land in the mountains, and until now the state has owned it all. A new government decree will allow the private use of 1 acre of land. A decision remains: how to divide it. We arrived on St. George's Eve. The Lulash household in Upper Rrogam.
Dede Shelnishta has joined his brothers for a feast which marks the end of an extraordinary experiment, the abolition of religion in Albania for over 20 years. Për një kohë të gjatë, për një kohë një rreth 30 vjetësh, ne festa, domethënë festa fetare nuk ishim festuar. Një pjesë domethënë me moshat kaluame, me moshat vjetra, I ke majt men një pjesë tash, edhe ashtu po një pjesë I kena majt men. Sikur se tash me këtë kohë, tash I kena filluar qysh me shëngjeshjen e së mjetshme dhe mendojmë si do t'i festojmë për një kohë gjatë. Tash rregjimi I kohës, edhe sikur të bëhet e gjithë populli, si mos të kem, domethënë, jo feja muslimane, jo katolike, jo të kena përçamje në mes njëri tjetrit. Edhe si të bëhen të gjithë njerëzit, një grusht, domethënë, të merren ka kjo, regjimi shtu e ka pas si të bëhen të gjithë njerëzit si mos të kenë, po zon, jo ti je musliman, unë jam katolik, edhe si të kena një përçamje në mes njëri tjetrit. Tash na I kena gjakun tonë, thjesht. I kena krejtësisht gjakun tonë, thjesht. Kena vëllezër, kena kushrin, kena miq, kena I dakët. Edhe si kështu me thethin ne vetëm si na ka da. Domethënë koha, qafa. Visitors cross the mountains from Thethi by foot, even in winter. Oh, tash e kena bë. Tash e kena. Si. Це баня філа. Po sikur se ajo nuk na dha në gjë, si më thon tash se feja nuk ka prish në gjë. Feja nuk ka prish në gjë. Nuk ka pas në as në mes shoqënisë, as në mes kurkuj, nuk ka pas në prishje. Edhe ka kjo prap për koha si të dusim testa. Hajde gëzuar, mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm. Tani, unë jam mëllëgjiu I fshatit, bluj për fshatit. Gjatë të blurjes, unë transportoj edhe bukën e fshatit mos I për Rragamit. Rëndësia e bukës, për këne, ka një rëndësi të madhe shumë, sepse në këtë zona ka që të lashta, asë njëherë edhe nuk bëhet buka, se kjo tokë ka që në kjo ashtë, nuk bëhet, se ashtë një lartësi shumë e madhe. Prandaj partia e ka siguru bukën në këtë zona shumë të larta këtu, se po neve gjithmonë kur s'ka qenë partia, ne kemi vujt shumë për bukë, duke marrë aneman dynjas, rrugat e dynjas. The state has always subsidized bread. In Rrogam, where there's no surplus food, it's what people survive on. And the price of bread has remained the same for 40 years. But in a country collapsing about itself, the fear of hunger is never far away. And on the 31st of March, Rrogam voted communist in Albania's first free election.
Maria Tomai's family is working the land. Most people haven't yet started in the fields, and not just because spring has come late to the Alps. They don't know which fields to plough. It hasn't yet been decided how to divide the land so that each family gets 4 dilims, that's 1 acre. Some think they should get back the land their families owned before communism. That would mean some people would get more land, or at least better land, than others. Some think the land should be divided equally, as the government intends. The issue is confused because many people now live on land that was once owned by their neighbours. For peasant farmers, a lot depends on the answers, and in the meantime, most people wait. Ato kanë aty për të vardhet e kanë marrë në visht, 1 dilim. E mjedhim patate, mjedhim perime, tokë kanë thonë ne opin prap. Veç është toka me larg për shembull, toka tash kanë thonë do të dohet se edhe ka 4 dilim kanë thonë për shtëpi. Ka dash sipas trashëgimit babës. Po, për shembull, po ka pas kufit e babës se trashëgimi i vet si e ka pas tokën e vet. Thotë në shtyp marrë vetë edhe ai tjetri ka më pak. Sa shtuë popullsia. Ju personalisht, çka mendoni ju është më drejt ndarjen si përdarje e tokës? Më drejt është më do i herë më do një ashtu si thot shteti. Çka thot shteti? Shteti thot më do i herë ka 4 dilim atë met gjë e merr e punën. Ti keni pas edhe sjedhjet këtu në Shqipëri, sjedhjet e lira për herë të parë. Po, lira janë kanë. Ti a ke votua? Po, kam votua. Çka ke votu ti? Kam votua për Partitë të Punës. A mund të shpjegosh ti pse ke votuar? Kam votua për Partitë të Punës, se u tash e vjetër jam e do kohë i kam për shembull si kam kaluar. So, masi kom leo, masi ka hikje parti. Atëra me një parti jam rejt e vdejnë të kom shku 50 e sa vjeqe si jam, ta shumë me një të duhe me deku për hatër des. Në është edhe ajo me mirë del për rinjine për këta nuk e nali, o vesh si vetë si presen, jem me Partitë Punës. Çka ka bë Partia Punës mirë për ti? Partia Punës ka bë punë të mira shumë për mua. Më ka marrë në barem cërën po qërë në Tiranë për 45 minuta, me një thmi këtë qunin. Në barkë. E më ka pështu se ishte e dekun sot me djallë. Mos më vaken makine këta helikoptera si shkojnë. Më rita unë shumë e ne. Silo! Partia, çka ka dhënë tjera? Ka dhënë të mira, se ka punu makinen, dhe ndër shpis, me ka një smut, qojnë në spital, shnosh, po lek posan. Me pashit tënë që akom në këtë vend, nuk më kënë qënë në Tiranë mua, e shpejt. është partia më ka që këmë ka shnosh mua. është parti si ashtë përblej kur. Makinen e pruni, dritat i pruni. Furën e prunit bukë se pruni bukë bëllë, s'na ka marrë unë kur rëfije. Kurse 2 të tjera, me pretendimin se kishin defekte të rënda, nuk u larguan. Rreth 300 vetë rëmbyen anijen zadrima. In Albania's capital, Tirana, 100 miles to the south, the new parliament, no longer a one-party system, discusses the latest attempt by the country's youth to flee Albania. There's been violence in the town of Leja. Një anije kufirit i doli përpara anijes në fjalë dhe nuk e lejoi atë që të afrohet tek anijet që ndodheshin rad. Personat e hipur në këto anije gjatë kësaj periudhe thërrisnin liri, demokraci, komunizmi mbaroi, ushtria, policia shmene e tjera. A një pave ti, që në kom televizionin men, ai burrat nuk Albania se gjanash. Ja. Pse? Thuj, pse? Se nuk kem pa bona një së hordhesish. Jo me shgatruhe venin. Nuk duhet kështu. Janë sa deputet në Tiranë, në Ledhe. 250.
250 deputete, a ba mrekullia në lejë. Shan Basha is 76. He lives in Middle Rrogam. His family was one of the first to settle from Thefi, and if land is divided according to inheritance, he'll get more. We tried to discover where Shan stood on the question of land. We knew he was a member of the village commission which would mark out the new plots. We found it difficult to get a straight answer. Probably he didn't want to give us one. Atë kom vetë edhe u ty si e keni pas tokën atje ju. E keni pas dame, me kufin shtu. Apo ka pas të në Amerika bashkë tokën, ja. Ato e mani mike, po mirë, u se ka da ju, o ka da shteti. U marrë një sa më ka lanë, më ka lanë me fjallë 3 dilim, i herë. Tash thot 4 dilim. Te prën tash, te prën. Toka dikuj, i te prën dikush e ka mangut. Edhe manimi si e plotësën me, o ka jep shteti, jo unë. S'jap të ukun, se s'kom kompetenca me në të ukun. Po unë marrë një same, tjetërit, jep shteti, jo unë. Ti je në komisionin? Po, në komisionin. E keni fillu punën? Po, jo nesër. Do t'i dani ashtu, e? Po. Dikuj plotësohet, dikuj si plotësohet. Dikush e merr me fuqie, dikush e merr pa fuqie. A do të bëhet mirë ashtu, pa problema ajo puna? Do bëhet pa problema ajo punë? Ndash me thyë kryet neshe për mund, se s'ka ku shfej. In fact, there were problems, and the land wasn't divided the next day. After decades of being told what to do, it seemed that decisions were hard to make. Sometimes it seemed that spring would never arrive. Days went by, and still nobody divided the land.
Në në kukuj. Mos të shajkëve që është. Tjetër me kulturë, tjetër a gjithë ka me kulturë. Bëvë mërë janë gjashtë. Ashtu. Jo, se bëvë. Oh. Sa e kam e mjo dy? E unë gjetë jetën. Mos falli më ta, mos falli. Ha? Sa e kam e ti? Sa do? Dyti? E një o Nikola, ha? Një s'pja bjeti. Qëj ato, më një qesh? Up at Rrogam, we met the Shqiptar family. Gjergj Shqiptar from Thethi was visiting his nephew, Fran. Të nderuar deputet, duke shprehur edhe dëshirën e zgjedhësve që unë përfaqësoj, jam plotësisht dakord me propozimin që u bë për të zgjedhur president shokun Rami Salia. Shoku Rami Salia është nismitar për platformën e demokracisë shqiptare. Është në është fillimin e ka të mirë. E të shohim përfunimin. Si lulja si ka nis me hap flet, tash ti pak më uçil si lulje, tash ti kur të hapet kreta të duket edhe më mirë. Kështu është puna. E përpara ka qenë ashtu lirik këtu atë. Përpara ka kanë ndryshe. Përpara ka kanë shumë me diktaturë. Diktatura ka ecë përpara shumë. Përpara ka kanë fol 1 mërvesh 100. Njështu pra diktaturë ka kanë, ti mos fal. Fleti, ullët ashti, vëllë folë ti, folë ti tjetëri, bënë ti tjetëri, venim 2-3 vetë, ose venim ata komisioja, ose partijerë, kjo, venim tak, hajtë ulla marë, kreu kjo, morë venim. The next day, Fran's uncle prepared to return to his home over the mountains. His sister-in-law will carry potatoes for him. Unë kom marrë për e thetit për këtë pikë. Kryesisht kom marrë me pa vllanë, me pa nipin, me pa fëmijën e nipit, e nusën e nipit, e gruan e vllaut e këto familje tona, se jena një zjakut, domethënë një bashkë vllazën jena na. Me pa, me fjetë dynet, ose i natë kishte planu, por me fjetë edhe me këthyja për dur këtë muhabeti tjetër. Me ditë për ta si janë, me ditë edhe këta për mua si janë. Miru pash. Gabelic. Hajtë. Ditën e mirë. Hajtë miru pash. Fola. Këto më reglu këtë të shojnë me këta për atyra. S'ka dhe që e mërgollë. Ashtë. Shnet. Fola. Miru pashim. Kalosh mirë. Though separated by mountains, the people of Thethi and Rrogam rely on each other. Fola Luvizit, për qatë kom porosit, me i thënë Luvizit, për qatë pëm porosit, për qatë pëm biseduat. Mirë, zgjillë dhe mashën. Atëherë, para dhe ti interesoj thia dhe për ata tonë. Jam, miru pashim. Ajtë, miru pashim. E plesni e marë, e të ljumë shën kam. Edhe i shala rinit. Tash mas i po del vera. Hajde një marë dhe mashë. Shëndet. Hajde Rrogam marë, Allah herë. Miru pashim. Hajtë, miru pashim. Miru pashim. Hajtë, miru pashim. Ua marë, bab. Ashtë marë, bab. Miru pashim. Rrogam marë, bab. Hajde, miru pashim. Rrugam marë. Është drejt për para rrugën tonë. Po si s'majmë na, majmë ngush shumë. Kaloni ju. Me gjithë se na kanë pa penguat do për para nese, u dësh kemë me shku me ban lejen dek Shkodrës marrë të vlau këtu, unë kur është danja për 2 orë gjysë, vi vetë si jam plak. E me shku të rritit me ban lejen, pa u hosin ata gjona, tu atër vim ma kodhes, ma shpejt.
The walk over the mountains to Thethi will take 3 hours. Fran Joker has been chairman of Rragam's village council for 12 years. He's the man who sorts out practical problems. In much of the country, the new distribution of land has turned into a free-for-all. He's determined it won't happen here. In a move inconceivable a year ago, the newly elected communist government is allowing the private use of land. This will affect almost every aspect of life in Rrogam. A meeting's been called in Middle Rrogam. Fran Joker has twice requested help from regional officials, but they haven't come. He'd waited until it became obvious that the village was going to have to try to sort things out for itself. Në këtë mbledhje e kemi një mbledhje me shumë rëndësi, shumë probleme kem si fshat. Me datën 29/4/91 bëmë një mbledhje në Bujan me kryetarët e shitave të popullor, me kryetarët e kooperativet, me shefat e planeve, ku diskutuan, bën pyetje dhe diskutuan shumë kryetarë shitash, shumë kryetarë kooperativash, për zbërthimin dhe për ndarjen e tokës në shkollë rrethit edhe në shkollë vendit, ku kishte shumë probleme. Shokët e Komitetit Ekzekutiv në prepilimin e deklarës të Këshillit Ministrave bën zbërthimin e tyre edhe na dhanë udhëzime përkatëse që të veprojmë, pavarësisht sepse me datën 2 patëm lanë që të vinë dikush nga Komiteti Ekzekutiv të na animojnë në këtë drejtim, megjithatë nuk dulen, tashti duhet të veprojmë në forcat tona në bashkëpunim me venimin e qeverisë. The villagers were happy to allow us to film formal proceedings, but they wouldn't let us film the discussion itself. Fran Joker agreed to tell us what they had decided. They were going to hold a meeting for all the villagers as soon as possible. Jemi dakord që zbatojmë venimin e qeverisë. Edhe t'ja them edhe nesër popullit që qeveria thotë kështu. Venimi janë kështu, edhe mos dalim nga venimi i qeverisë, por të ecim me ato. Nga venimi i qeverisë. Maria Tamai is planting potatoes. Like Maria, her immediate neighbour and brother-in-law, Pashko Tamai, would stand to lose if land is distributed according to inheritance. With 4 grown-up sons, there would be little to share. And Pashko's house stands on land which would anyway be inherited by somebody else. Pashk, ju jeni tu punu tokën. E atë tokë që punoni, a keni marrë tokën tjetër që ju keni premtuar? Po ta shohim, po shohim në para hapin, apo në hapin, po tash ne hapim, këtë ditë ne hapim, sigurisht. Atë kapim e mjedhim tokën, e punojmë për sene se të vinë. A je gëzu për tokën që do të merrni? Po. Land is so scarce in Rrogam that half of the families have signed a letter to the President of Albania asking for permission to settle on the plains. Pa e kem ditë, disa i regjistruar, disa po, disa jo. E pse është nevojë ajo? Po s'është nuk kanë ku jetojnë këtu, s'kan tokë. Nuk kanë tokë, s'kan ku me jetu këtu, mborë me dekë mborë, edhe bukë mos me pro bukë të ata gordën, cofin këtu. A, kështu? Po. Jula, hajde se duajde. Hajde se The villagers of Rrogam meet to discuss the question of land. Some want to divide the land according to inheritance, but there are those with no land to inherit. They want to accept the government's decision. But our grown-up sons a separate family?
If so, some feel that big families would get too much. We thought we had permission to film the meeting. A man we didn't know told us to stop. Na duhet me bën si ka bot ton Shqipnia. Ton Shqipnia. Me marr tokën, me marr gjan. Mos fali sa kam filmos kështu. Shuti. Fran Joker will report his council's recommendation to accept the government's proposal. We agreed to keep our distance. Edhe ashtu që u bani debat I fort, lanë menimet e vetat të dhe I pjesë, dhe më thani ishte si pun 50% mu do toka në mënyrë barabartë për gjithë, 50% të zbatot dhanimi I qeverisë në mënyrë përgjithshme ishtin, që zbatot dhanimi I qeverisë, por toka mos jepet vetëm ta marrën vetëm me kontratë. Marrë 4 dyrimshin, edhe pjesë tjetër të punoj kooperativës me kontratë. Tashti ne lëmë mbledhjen përgjys, duke pa sepse edhe shteti ka kontribuar, siç e thash. Duke u përfshirë dhe gjithë fshati, nuk kanë punuar personat veçantë në këtë tokë, por janë përfshirë të gjithë, I madh I vogël, në këtë tokë. Domethënë është I them na njerëza muni I gjithë popullit nga në këtë tokë. Nuk është lodhja e disa njerëzve, është lodhja e gjithë popullit. Pra ne I takon gjithë popullit të marrin në ta. E ta gure. Hemak. Ka bënë. Dima mua tash. Dima të rrogëm më mua. Tash me besnikun di Maria me numën. 3 days after the meeting, with the land issue still unresolved, we visited the Shooter family again. They decided they couldn't wait any longer. Oj baba më hongra te këto olla shumë. Jeni punëtorë të mirë ju? Ha? E Marko. Baba gjysh, ja punëtori mirë ai kes. Ha? Ha pash baba. Baba gjysh, ja punëtori mirë. Ha? Heleze. Si të gullën këto shite? Hajde shite babi, qite ati babi, të ujë si dhe makët. Në ashtë. Fran. Urna. Çka jene të bu? Tash ne jem të I punua një igrim kopsht. Me miell pak patate. Se këtu është tokë e re, I prallon patatet mirë. I prallon shumë mirë patatet. Tham ta sistemojmë fije, ta qilim dhe t'i miellim. Sa është ditë e mirë se tash pranvera do në miellim me I shpejtua sa më shpejt. Kjo është toka e re që kemi marrë me demokraci. Ja, ka një 10 ditë që na ka takua kështu si tokë. Se këtu ka pas, si tokë kem pas edhe të babagjyshit më përpara. Por me kolektivizimin ka kene shumicë. Kurse tash përsëri erdh, po një kosisht pronë e jemja 10.000 tokë me trashëgimni. Tokën ne me venim qeveriet nuk kemi da me si thuesh me kufit tonë, me kufinin e babës. Kemi ra dakord që të marrim vetëm tokën tonë, tokën që na ka pas baba. Fran's family felt, as they put it, that they had had the state on their backs.
Under the old regime, the state hadn't only taken land, it had also taken animals. Ne në 67 në kooperativë bujqësore dorëzuam 45 dele, dorëzuam një lop e 12. I majtëm një 15 a 20 krenë për veti. Masa ne avash deri sa ne zhdukën krenë. E si a keni dorëzuar me pëlqim atë paktinë atëherë? Atëherë ja, për me pëlqim si ishte fije, po ai ishte domethënë se u bën venim për gjithë Shqipërinë edhe s'kishim katja majm, kështu që u detyruam edhe ne të përgjigjemi kolektivizimit se deshim ne ose e kishim në qef, ja. Si keni niti veten atëherë kur keni dorëzuar? Atëherë ishim fëmijë, me të drejtën unë kujtohet se atëherë këtu kur më morën maj, me 4 prill kur i bashkuan delet e i grumbulluan, të gjitha të kooperativës, tu i marrë nga oborët personale, e më kujtohet se qava këto se u kërkova një për të ma falen, nuk ma falen. Edhe qava si fëmijë më kujtohet sot se qajta këtu, se u kapa, ma falin një, ma falin, s'ma falin, më kështë. It was our last week in the village. People began to build fences for themselves. Franchuta was not the only one taking matters in his own hands. Until now, there hadn't been much need for these fences in Albania. Nuk ka hera strupi me nejqe, thërë. Po do të me lëviz, pak. Po ku e kishte u tokën, ke e boti shpinë. Ta shku ta marrë tokën me ta shoti i të shpia. Aty nuk flasin drejt, do të me folë drejt. Kira i pashku, e ka shpinë atje, e ka dhe ka thurë të shire. A i ka shpinë aty, e to ka shte pashkut. Qire qysh në atë garthin e klim, në atë garthin e qartëm. Atë tokë kanë natyrë, atë kanë tokë. Po kemë punu tash 20 vjetë, ku kemë punu veshëm këtë tokë? Tash me dalë në pa tokë asi, së mirë, së të drejtë. Na në fakt nuk e na tokë na si shpi. Kemë tokë pak fort. Kemë punu, kemë hapë tokën me partinë, e kemë hapë tokën, e kemë punua. A kanë pyë dhe a kanë vene, e kemë punu tash, u kom pas 15 skrifonet. A i s'ka pas vesh një. Tash ku kom punë tash 20 vetë, kom punëm këtë tokë. E kom hapë tokën me shtetin e vete, a hapë e kom bo fush tash. Tash e me marrë tokën me kofit vete, ku marru tash? Së është e drejtë. Si kom thonë atë qatë ditë e mora pensionin me koshën shpinë. Me koshën shpinë tu i bajt ple, kom marrë pensionin u. A vështirësi jo kënë. Tu i e marrë me koshë, karkuët, me ple. A din qa po të thëmë me ple. Vështirësi jo kënë ajo. A kam bërë ashtu si pak kufiret e vjetra, a kam bërë si pas ata 4 vjetra? Jo, shë gjithën me folë drejtin mas kufiret e vjetra. In a nearby village, we stumbled across an angry meeting. A man of authority had arrived, the first secretary of the district Communist Party. He'd come about the land issue, and later he went on to Rrogam. Fran Joker was happy to get his support, and the next day he told us what had happened. Ja dhe tashti dje mas Rragamit, erë sekretari par I partisë punës, I rrethit, Bramsur, bani një takim me popullin Rragamit, edhe shtu përfonimisht u vendosën nga vetë populli, që toka do atë njërë barabajt edhe marrin se cilin atë pjesë e vetë që I takon në bazë dënimit qeverisë. But as well as land, the government also decided that cooperative flocks should be divided. Dje ka qenë një mbledhje në lidhje me bagtit. Po. Çka u vendos në atë? Edhe ato të kooperatives të dahen antarve.
E sa do të merrni për shembull ju, mendoni ju? Po të shohim tash se kjo pjesëtohet për gjithë popullin. Barazi. The day of the division of flocks. Nick Sokoli had been a power in the early days of the collective, but he transgressed and was tried for anti-party propaganda. It was rumoured that he had complained about the delivery of milk. He was sentenced to 8 years in prison. Now, as the system falls apart, he's been elected chairman of the division of animals. Atëherë merret shumë me frymëve të njerëzit, edhe shumë me baktisë e përpjestohet. In many villages, people haven't waited for agreements. They've grabbed what animals they can. I kanë marrë me forcë, i kanë marrë, po këtu jo. Këtu jo. Këtu do t'i ndajmë shoqërisë se do të hajnë kyja, tjetri, se si dhe dën kaj dele. Të si t'jenë po i ndajmë. Sa kohën me shku aq bakti, më ban aq sa janë. Po ka dhe kohë, duen me 10 vjeçare. The policy of collective flocks had been a disaster. It was time for a change. Cila është e kese? Kjo është e kese me një shenjë. Kjo është me mirë me një numër, një asaj keses. Që më të bëjnë? Drejtësisht. Ashtu. Po, shashtu. Shashtu. Të për një tjetër me shumë të drejtë. Numërin një, në të në të dhina vetë. Ja, po të marrën punë, pastaj bisedojmë, çfarë do? Ja, nuk e do, s'kem nevojë për ashtu, ta bëjmë një ashtu. Lutem, merri. The division of flocks took most of the day. It had gone well. Franjoka had taken precautions. Këtë natë ju keni qenë punë. Çfarë punë keni bërë këtë natë? Në këtë natë kishtim ma tepër mbrojtjen e mbretërisë, që mos na marrin kusht tjetër, vetëm ta marrin vetë populli i fshatit tonë. Që ishte kryesorja, puna jonë që kishim. A është arsyeshme me të qenë brengos ashtu? Po, ishte. Ishte arsyeshme se po të na marrin kusht, nuk kishim dëshirë që të na marrin kusht tjetër, vetëm fshati jonë, populli jonë. Fshati, sepse këta kanë nder djerë, se këta kanë shtuar në mbretërisë, këta do ta marrin. Edhe këta ta marrin. Morëm dhe
ishte një gëzim i madh, jo për mua për shembull që ushtroj zanatin e blegtorit, sepse mu ka marrë me blegtori baba dhe gjyshi e vet, po e ngëzuar gjithë njerëzit, sepse ka disa vite që kem vuajt për furnizimin blegtoral. Qëre, me ty për jo me ne, se na pja shtirat. Shko një atje pa poshtë, zgjillit pes, zgjillit një del me një dobë, qëre, del me një dobë. Po bëjmë shenë. Se më bëjmë shenë, se më taj vjenë edhe. A të në mosë, lo? Po e të s'kalem një këtë shënë, në të në një atje pa mos e tonë. Mos e të në në kushe një t'ingjët. Jem kus bërë se për... Ja përnësh. Aj, duri! Si ka qenë dita sot? Sot ka qenë një ditë jashtëzakonisht e bukur dhe e gëzueshme. A je kënaqur për dele që Me ke të marrë? drejtën u kënaqem shumë, sepse morëm ato që menoshëm shumë vite. Jem shumë të kënaqur. Sa dele ke marrë? Po ne takon boll 5 dele ne takon, do marrim edhe do qingja, do ella, do llijë, në Rromzak, po me të drejtën mund t'i marrim si ekonomi një 10 apo 15. Jem shumë të kënaqur. Urime. Faleminderit. Ne kur vim në theth, njëm knaqësinë më të madhe e ma, sepse këtu për mua ka qenë vendlinja. Dhe ne këtu kem vatanin e gjyshit e të babës. Thethi, sepse këtu është bërthama kryesore. Atje jem si thua ishe një fshat, si thua ish para 20, para 30 vjeteve. Ti thua e linun ka kë? Ashtë i linun, është pjella e thethit. Janë si vajza që shkon një fshat tjetër, aty sa e në familje gjana, se këtu e kanë rrjedhen tonat atë Rragamit. Fran was visiting his uncle George in Thethi to try to solve problems and discuss the future of Rrogam. Edhe kishte problem për këto gjani o borrit personal, sepse do ju shtonin një fije, a muj ti vi unë një fije që t'ja ma i verë sa nej. I e thash, thujmi Luigi që ka mundësi të zillet ai problemi. T'ja marrim edhe simjet, ose edhe vitin tjetër. Përdimnin edhe mund në nimojnë edhe ky, sepse ka kushtet më të mirat, në nimoj ky përdimnin me ato bagtit tona tash kënej, për kurse për verën ne janej. Po, këtu e përgjigje e sakt nuk është. Shpresojmë, i kemë bënë një telegram para 5-6 ditet presidentit shokut Ramizalia, dhe shpresojmë se do në vinë përgjigje, sepse kushtet aktuale dhe shtimi i popullsisë nuk shohim perspektivë për t'jetuar gjithë aty, për të shpërngulli sa si njerëzish, për shkuar në fush dhe për të majtë balancimin e jetesë familjare, sepse nuk parashikohet gjithë ajo popullat t'jetoj aty. E kështu kem besim që do na plotësohet dëshira. The newly elected communist government of Albania fell on June the 4th. In late July, their successors were drafting new laws in an attempt to clarify the confusion created by the division of land. There's an uncertainty about the future.